Dua t'i qëj një pamje që zakonisht nuk ndodhë të marim dëlejtar të dy ekipeve kundështare, për sonte kjo pamje e reflekton asë të dhe që fa ndodhë në stadion, sepse duke si kur tishim në Prishtin, Gjerdan urime për kualifikimin, Beka urime për debutimin në ndeshje zyrtare, por nisë me Beka, besoj e kemi kuptimin, sepse sonte debutoj dhe e pati ndeshje speciale. Bekaj, si u ndjeve në debutim, ku të rëzvizën në ndeshje kashtë malë? Po normalisht, mi e raport që luja dhe me një ndeshje kashtë fort, në me thonë me lejtor ka cilësori. Më në me thonë, pat, ma shumë shqiptarë, edhe në fushë edhe jashtë fushës, edhe kjo e mira. Edhe po, unë po ndinja shumë mirë. Në momenti që gomi në fushë, kom fillu me qesh, edhe si besesha vetës njerë, pëse që shkom mundësi kështu po. E falinderimi të akon vetëm zotit për këto edhe kashtë. Gjerdanat ka ndonë njerë, ka shumë shikus të jenë për kundërshtarin në shtëpinë tuaj. Jo, u konë... Besoj e kënë gjithë dhe ti sot shumë për kras ka posë Kosova. Sigurisht, sot e Kosova ka posë ma shumë shikus e na. Do me thonë, jo, respekt për djemat se kam bo një lojt mirë dhe e kam dhonë maksimumin që kam mujtë me bo sot. Normal që kam lujtë shumë pak defensiv, për neve kina posë shumë ma shumë topin edhe po e morë një barazim. Po kjo është besoj fillimi për një të ardhmën shumë të mirë, edhe sidomos lojtarë si Beka që debutoi sot, lunë ligën e Kosovës. Është rrit ligën e Kosovës, ku lunë? Në Turki. Ah, ok, sorry. Edhe është një talent, si gjithë, si shumë, janë shumë e ka një ardhje shumë të mirë, edhe besoj që një ditë edhe këta do kualifikohen, besoj. Ju kualifikuat, por po flasim tash për Kosovën më tepër, si një profesionist që ka fitu dy herë edhe ligën e kampionëve, natyrisht që një, ndoshta në fushë më së miri futbollin nga lojtarët që ishin në fushë, çfarë do t'i duhet Kosovës për të kualifikuar? Besoj një herë duhet një herë mbjetin e mirë me pas ekipi, për me hi, me një kualifikim, me një grupë që nuk është letë me lujtë edhe besoj e kini po edhe të Shqipëria që kanë një mbjetin shumë të mirë në mesveti që është më rëndësi. Besoj kure kanë ekipin e Kosovës, ambientin e mirë, në mesveti e kanë mirë. Edhe si ti marin lojtarët matë mirë që janë edhe në formë, besoj që mund me arritë shumë, besoj të armën edhe kjo është besoj që duhet me ndru edhe për të armën që duhet me posë matë mirë lojtarë në ekipë, po edhe do me thonë shumë sene, si edhe stadiumin duhet me ndrejqë një herë mirë, se fusha nuk është mirë edhe për Kosovën, me po gjithë bota që pëllujnë në kësi fushë, edhe qëtu do sene të vogla duhet pak me ndrojë edhe besoj, po talenta që a i ko Kosova është jashtë zakonisht shumë potencial me të madha edhe besoj që një ditë kanë me arritë që të cenë. Da kemi një mini përfaqësuese shqiptare të Zvicrës në Gjermani, por da kemi edhe kombëtare në Shqipërisë dhe kampionatin evropian në Gjermani. Qëfar do të thotë kjo, Gjerdan? Jam edhe shumë i lumtur që Shqipëria prapë kualifiku si kena pas edhe në grupë në Francë 2016, nuk konë shumë luj fantastike edhe... Pse jo apet mi pas në grupë, ishkon shumë mirë, po jam shumë i lumë të që edhe kohë edhe shumë Kosovarë që i lumë për Shqipërinë, edhe jam shumë krenorë që ata djemë që kanë preparu edhe e kanë ndimu Shqipërinë për me shku për në Evropian. Bekaj, pyetja fundit, qëfar me ndonë që Kosovë do t'i duhet për ciklin arshëm kualifikuës? Po disa me thonë, normalisht, duhet nështa me një fokus pak maj madhi litorve dhe si që dhe Gjerdoni duhet një fokusin do me thonë me më mënu një gjithë litor pak maj të mirë edhe ma që jenë furnë edhe po besoj që sezonin tjetër në me thonë me një freskim pak maj të mirë edhe pse ju edhe na duhet ma shumë pravoj, më në me thonë na duhet pak ma shumë ko edhe se gjithë dhe ekip nështa dhe Shqipnija se ka posë këtë sukses që një vjetër shteta edhe neve na duhet pak ko se me kuptu të sene se dhe litor nështë të ti mund shme konë shumë e mje po pa posë pravoj nuk mund shme ja pa to matë mje në gjithë mund edhe kjo menoj që vetëm pravoja në avju neve edhe me kur të eftojmë së do pak pravoj nëse veç me opa pak ma shpejt besoj që këna marit shumë shpejt më kvalifikun e Evropian.